Për pjesën e divorcit tim, unë nuk kam bërë asnjë ditë burg, sepse nuk kam qenë i dënuar, por kam normalisht që kur ndodh një divorc, një urdhër për të ruajtur këtë dhunë ndaj grave, normalisht që gjithkush nga firma mund të marrë një urdhër mbrojtje, por ndërkohë që unë kam pasur dhe biznes për të shkuar dhe për të parë hapat e biznesit, dhe realisht në atë ngjarje që ka ndodhur, ne kemi qenë në kohë pandemie, kur nuk lejoheshim të dilim nga shtëpia, domethënë ishin disa thyrje të rregullores të asaj kohe, le të themi, të cilat u vërtetuan lehtësisht. Dhe unë nuk kam vuajtur asnjë ditë burg. Të kanë shpifur, nuk e kisha lexuar këtë, po kanë thënë portalet, po thua tashi që kanë trilluar mbi këtë. Unë prandaj e thash blen, nuk kisha folur kur dhe nuk kisha marr kur që t'i ktheja përgjigje të gjitha abuzimeve që. Pra, po flitet për një urdhër mbrojtje që ka marrë ish-bashkëshortja. Në momentin e, po, që ka marrë ish-bashkëshortja juaj, edhe ju edhe në momentin që keni hyrë në shtëpi atë natë gjatë primit, ju as nuk e keni mohuar as pohuar, pra ju keni vendosur të mos flisni dhe po flisni tani, i bie. Po, okay. Kjo është sepse me daljen time nuk më dha mundësia që të flisja brenda. Për atë ngjarje që kanë, jemi një vend i vogël edhe ca njerëz flasin më parë se ç'do duhet ti të shpresh për to, siç ishte rasti i Rozës. Eksaktësisht dhe të falenderoj në këtë moment, ne jemi një vend që ecim me fjalë, me thashë theme, po pa ditur vërtetësinë dhe pa hyrë siç ishte edhe ky rast. Nësa ajo e di që un pas ka rrahur bashortën, ku ka qenë Rozi kur unë kam rrahur bashortën dhe me çfarë sysh dhe ka parë ajo këtë gjë. Por lehtësisht kjo është e vërtetueshme, mbi të gjitha gjithkush ish bashortja ime është aty, është me vajzën, mund të dhe ajo vetë me fjalët e saj ta vërtetoj që ne gjatë gjithë jetesës tonë nuk kemi pasur kurrë shenja dhune. Klaudit, falenderojmë që këtë uroj që të jetë në të gjithë shoqërinë shqiptare, sepse femra është për mua është një nga qenjet më të forta në është kanet. E shenjtë, prandaj dhe Zoti ka bekuar me një vajzë. Po mos ishte femra, edhe unë mendoj që edhe bota nuk do të ekzistonte. Klaudit donte ti bënte me dije me spon Rozës që ai e dinte se ç'kishte thënë Roza për të. Kjo ishte komplet. E gjithë e vërteta dhe gjithë kjo ishte. Pra do të kishte mjaftuar një fjali që po themi këtë gjën e ka thënë dikush, pra nuk e kam thënë unë, se meritoni, po ta jep të mundësin, po thoshte ha se nuk jeti ky. Po mos ta dëgjoj këtë, thoshte edhe me shaka. Mundoj po të mbronte mesazh. Meritoni, po ma jepte, meritoni dinte gjithçka, sepse jo vetëm meritoni, por edhe të gjithë banorët e dinin se kush është banorja që ka folur kundra Klodit dhe Klodi di gjithçka se çfarë ka folur kjo banore dhe vetë banorët e shikonin për ditë apo në çdo moment që Klodi e injoronte totalisht banoren. Megjithatë, pavarësisht të gjithave, do doja thosha që mendoj që vendimi i Big Brotherit është i drejtë. Je dakordi? E kuptoj që të dhëmb, por a je dakord mendon që është një vendim i drejtë? Unë thash që në nisje që të mos ri përsëris tani, i kërkoj ndjes dhe e kuptoj fare mirë gabimin në tek, sepse nuk mund të ironizosh me fjalën vonë. Është shumë i madh në shoqërinë tonë prandaj. Dhe ka patur reagim. Sigurisht, por do të ishte më mirë që kjo banore në klipin e prezantimit tim të shtonte që këtu po hyn një nga futbollistët që na ka hapur dyert e shoqërisë shqiptare në të gjithë Evropën. Një nga futbollistët që është apo ka qenë një nga diplomatët tonë në Europë, sepse jo vetëm nga sporti që kemi bërë, por edhe nga pasaportat kemi qenë gjithmonë me fal rendimentit ton fushën e lojës dhe respektit që ka pasur gjithë populli jon për ne. I kemi pasur këto mundësi. Dhe banori i Big Brother VIP Albania Treshit. Jo më kot si vet fjala banori Big Brother VIP. Unë e di sigurisht që këtu në Shqipëri, domethënë apo në këtë realitetin ton, kjo është dhe situata aktuale dhe unë jo më kot prandaj hyra aty që ne të ndajmë të gjithë këto gjëra, domethënë eksperiencat e jetës tuaj. Eksperiencat e jetës tonë, gjithçka që ne jetojmë në realitet në të përditshmërinë tonë në Shqipëri. Edhe gjithsesi, okay, ndoshta gjërat ndodhin për një arsye dhe mendoj që gjithsecili nga ne ka një mësim të caktuar për të marrë nga gjërat që ndodhin. Ndoshta është tepërt, po duke ardhur nga një familje divorcuar, ndoshta me të tilla probleme, unë uroj shumë që vajza jote ta ketë marrë mirë, ta perceptoj këtë gjënë dhe tjetë totalisht e shëndetshme. Se për gjithë dëgjuesit edhe ne kemi këtë problematik në shoqërinë tonë, po mbi gjitha për vajzën tonë. Engji, të shdo fëmi tjetër, pa tjetër. Engji, unë të falenderoj sinqerisht dhe e thash një motivi imi vetëm i hyrjes time në Big Brother VIP ishte që të gjithë të më njihnin dhe mbi të gjitha vajza ime të ishte krenare për mua.
dhe nuk ishte çmimi real monetar i 100 mijë euro-shit. Por eksperjenca aty brenda. Nuk mund va mund zgjodhe të bëje një lojë të pastër, po nuk të kthye mbrapsht po njësoj. Un nuk do të ndryshoj për asnjë arsye, do të jem gjithmonë ky që jam, i pastër, i drejtë dhe korrekt me të gjithë njerëzit në shoqërinë shqiptare. Kam zgjedhur të jem kështu, ndoshta po vuaj shumë. Ndoshta gjithçka po më kthehet në të kundërt, por unë do të vazhdoj që të jem këtu në të gjitha momentet. Okay. Sepse mendoj që kjo është rruga që apo është vetë jeta ime që kam zgjedhur, më ka dhënë të gjitha sukseset e të gjithë të rinjve që kërkojnë që një ditë të bëhen futbollistë dhe të jenë të suksesshëm në jetën e tyre. Unë këtë gjë e kam kaluar, jam shumë i lumtur, shumë krenar, por këto ishin edhe gjithë motivet e mia në hyrje që pse të përcilja këto mesazhe që i duhen rinisë shqiptare dhe shoqërisë shqiptare, që të mos dorëzohen kurrë për ëndrrën e tyre dhe të vazhdojnë të luftojnë pavarësisht të gjitha pengesave që i dalin rrugës, si edhe kjo pengesë që po m'del mua, por unë mendoj që do të jem akoma dhe më i fortë, pavarësisht gjithçka që po okay, që po ndodh. Ajo që na përkufizon nuk është sa herë rrëzohemi, por është sa herë ngrihemi, edhe si ngrihemi, po doja në fund të jepja një mundësi ti thosh diçka gocës, vetëm për të. Ajo e di shumë mirë që babi e do shumë dhe është dashuria ime e vetme në sot që po flasim. Dhe ajo e di që babi saj nuk do dorëzohet kur që ajo të jetë lumtur në gjithë jetën e saj. Dhe ish bashortes? Ish bashortes, unë e thash dhe për para, do t'jem gjithmonë në kra për të gjithë shka që i duhet asaj dhe vajzës time. Klodian Duro, unë të falenderoj edhe jepi nëse dhe një gjithë fundit tjere, blen, për të ashtuar, sigurisht që gjithë ky event i madhë si që është Big Brother VIP Albania dhe aq më tepër që bëhet në televizionin më të fort në vend, le të themi, dhe jo më kot un hyra te ky program se nëse do të jesh më i forti, do duhet konkurrosh me më të fortët në televizionin më të fort. Por nga topi të gjithë portalet edhe të gjitha, un mendoj që duhet i bëj një falënderim Top Channel sepse për ato klikime dhe për këto gjëra, ato për të fituar disa pjesë monetare përdorin dhe këto. Absolutisht, kjo është një realitet i vërtet, po. Do të thoshat ngjarja ka ndodhur, por që janë të lehtësisht të vërtetueshme që janë të pavërteta. Brenda asaj shtëpie janë të gjithë kamerat që monitorojnë çdo gjë në të gjitha pikat e shtëpisë dhe çdo gjë është lehtësisht e vërtetueshme se çfarë ka ndodhur në atë darkë. Por mbi të gjitha, siç e thash edhe përpara, zgjodha topin që të tregoja gjithçka nga jeta ime.